ekilibër t'jep mysh dhe t'ije dhe t'jep shpërblim të madh. Çka do më thonë mysh dhe çka do më thonë shpërblim të madh? Kur ti je me këtë libër të madh dhe kur ti mundohesh e praktikon fjallën e Allahun Dhul Gjelal, atëre ky libër dhe ky Kur'an është më meritor për udhëzimin tëndë dhe t'jep Allahun Dhul Gjelal mysh dhe tije si besimtar dhe ata besimtar të cilët kanë bërë veprat e mira, edhe në fund të ajetit thot atyre ju takon shpërblimi i madh. Thot Allahun Dhul Gjelal me një ajet për ajeteve kuranore, inna hadha al-Kur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati an lahum ajran kabira. Me të vërtet ki libër dhe ki Kur'an është më meritori për udhëzim, thot Allahu Dhul Jalal, wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat. Dhe ju jep mëjë dhe i përgëzon besimtarët të cilët bën dhe janë besimtarët të cilët bëjnë vepra të mira, dhe Allahu Dhul Gjelal pas e thot, anë lehum ajren kebira. Këto të cilët marin mysde, këto të cilët janë të udhëzum, a ki Kur'an, Allah dhët, inë hadhe l'Kur'an e jehdi, lilleti hi akve, dhe banën vepra të mira pra besimtarët, atëre qka këtyre ju takon shpërblimi i math pre anës Allahu Dhul Gjelal. Edhe kjo cilësi, është një prej cilësive dhe një prej veçurive të cilët Allahu Dhul Gjelal i përkujton dhe jo jepi mysde besimtarve, po ashtu në Kur'an. Pre punve tjera që deshëm të përkujtojmë bashkë me juve është, thot Allahu Dhul Gjelal, po ashtu prej veçurive, vohu va ilmun li kulli shejin va bejan, pra ki libër që na mundohemi ta lexojmë, edhe jashtë Ramazanit, edhe në Ramazan, por edhe mundohemi ajetet të nxjerrin dhe të spjegojmë me takatin ton, sa kemi mundësi të spjegojmë, atëre ulemaja kanë thonën, ky libër është shkencë për çdo gjë dhe është sqarim për gjithçka. Çfarë do shkencë të kërkosh, ky me gjetë Kur'an, dhe për çdo sqarimi, nëse don të sqarohesh mirë, ky me gjetë prapë Kur'an. Por ku janë ata të cilët e hulumtojnë, dhe ku janë ata të cilët meditojnë, ku janë ata të cilët e lexojnë, dhe ku janë ata të cilët i analizojnë fjalët e Allahut subhanahu wa taala. Por atë edhe Allahu Dhul Gjelal thot: "Wa nazzalna alayka al-kitaba tibyana likulli shay." Na o Muhammed, ta dham ty e këtë libër dhe ta zbritëm neve këtë libër tibyana likulli shay, pra sqarim për gjithçka. Ta kemi dhënë neve këtë Kur'an, edhe mrenda këtij Kur'anit kemi dhënë gjithçka sqarim për çka, për të mirën e këtij njerëzimit dhe për të mirën e këtyre njerëzve. Duke pas parasysh se fjala e Allahut Dhul Gjelal, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." Ne kemi zbritur neve këtë libër. Dhe ky libër padyshim se është shërim për besimtarët dhe është rahmet. Atëra çka, nëse na mundohemi e lexojmë këtë libër, ki libër ka me na bo neve qka ndërmjecus në ditën e kiametit. Sa herë që ti je shëqrues me këtë libër, sa herë që ti mundohësh e lezon këtë libër, dhe sa herë mundohësh dhe nxjerë ajete për këti librit, dhe mundohësh të mësësh atë ajet, të lezosh atë ajet, të praktikosh atë ajet, ka më ardhë koha që ki Kur'an, dhe këto ajete që ti ki lezu mrenda në Kur'an, kanë me qenë për tyje ndërmjecus dhe shefaxhin ditën e kiametit. Por atë, thot pejgamberi alayhis salam, i kraul Kur'an, fe inna u jeti shefian li ashabi jaum el kiame. Lexojni Kur'anin, mësojni Kur'anin, sepse ki Kur'an ka me ardhën ndërmjecus për tyje në ditën e gjykimit. Për pas Kur'anit, me një hadith tjetër ka ardhën edhe agjerimi. Kur na spjegojmë ajetet e Allahun Dhul Gjelal, e këto ajete që gjindën në Kur'an, për mrenda këti Kur'anit që na mundohemi ta lexojmë, jemi edhe në Ramazan. E kur ti e në mujnë Ramazanit, dhe kur ti e nderon agjerimin, dhe e nderon këtë mujtë të matë Ramazanin, pa të shimë se edhe ti që mundohësh ta lexojsh Kur'anin,
jemi të folë për ata të cilët din me lezu. Pa ata që ka din me lezu, thëjna bilëm letë ngajnë. Ata të cilët din me lezu, elhamdulillah prej telefon, mundët me ngu prej TV-s dhe prej satelitave të ndryshme, qofshin ato turke, qofshin ato arabe, mundësh me ngu, bilëm të ngajnë që edhe për dëgjimin e Kuranit kime pasën shpërblim. Por kur ti jenë Ramazan, dhe të njëjtën kohë e ki këtë Kur'an, atëherë edhe Ramazani, në fakt edhe agjerimi, edhe Kur'ani kanë me qenë për tije, po ashtu, ndërmjetësues dhe shefaxhi në ditën e kiametit, sikur se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Es-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah." Edhe agjerimi që ti e duke nderu, por edhe Kur'ani që ti e duke respektu, kanë marrë koha dhe kanë marrë momenti një ditë për ditë ku do dalin para Allahut Dhul-Xhelal ditën e kiametit, edhe Kur'ani ka më ndërmjetësu për tyje, a kemi pasën shumë nevojë? Edhe ki agjerim që ti e duke u mundu dhe nderon, ka me dal dhe ka me qëpëtu. Për atë, nëse ti mundohësh dhe nderon fjallën e Zotit, ka marrë koha e dhajtë ti e ka me të nderu dhe ka me të respektu. Nëse ti nderon agjerimin dhe nderon Ramazanin, ka marrë momenti që edhe Ramazani ti e me të nderu dhe me të respektu. Kështu që na lusim Allahun Dhul-Xhelal, që ki Kur'an tjetë për neve udhëzues dhe udhërëfyes, lusim Allahun Dhul-Xhelal, që ki Kur'an tjetë për neve që të nashtohët devosmëria kur na e lexojmë, lusim Allahun Dhul-Xhelal, që ki Kur'an tjetë që të nëzirë neve nga ersirat e delaletit eventualisht, dhe të në tregojë rrugën e udhëzimit dhe hidajetit, e lusim Allahun për që plot që ki Kur'an tjetë shërim për zemra tona dhe tjetë shpëtim për shpirtin ton, tjetë shërim për shëshrien ton, tjetë shërim për familje tona, nëse na mundohemi dhe e lezem fjallën Allahun Dhul-Xhelal.